I'm gonna talk to you for the camera. Nah. She's pissing out the audio. I was just about to say, yeah. Don't you show me valid, no, guys? To do that, right? Alicia. Pop sex, you lord, Robbie. I'm married. Ai dat tia para și a trăgut. Sunt acum acum. Fancy new shit. Și fua. Și fua te. Do ta bim ni shoqe dhe ni shok ti apo jo? Ha? Ç'ka bëni kontrolla? Do bim kontroll i Robina se çfarë. Je kaf shpërzo. Po pse më rrip në të gjithë se kupton. Do ja ta kisha reactionin tënd në Romina. A mi ha. Po. Nga era fundit. Je. Dhe marrë dhe e kësha pyrë cigaren, po. Se për është cigaren të në që ndaloj për gra shtë të zanë. No way! Po përsa, shive mirë se mos kam e. Më e doli e po? Jo, është një prank, dhe ma! Mirë një, nda. Në më për fëmi. Ka vetëm një problem. Që unë sa do të sushi. Se më shtë të mëzë. Pranda e ko shkru we love you. Shë si. Amite. Talk of your animal. Amite na tërgo seriosisht të shetë. Këtë të dëbët jo parë ta mamë reagimi. Ma është me telefon për pjetë, moj, pra da! Po më interesën lajme, është i vërtet apo së është? It's not. Ha mi falë të shë... Për një të gëmë. Ha? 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 Ato dy vizat kanë qenë për shtazanit? Fjo nga e pa që ishte test Covid-i aje. Jo, ishte shtazanit aje. Jo, Covid-i dhe të siper. Ami, hati e shtazanit. Ami, putala që fojnë me të nëzitë. Që të diri? Ani, jemi për që nësaj për dama që. Pitar, duhet alë telefonin diko. Që kapë në telefonin? Pitë se këtu ju kapë ta mamë. Oh, my God.
Është tim ti në duar të mësi me apë dhe video, s'po pëjtë do të video. Shëstirë, ja. Haj, të se Flor Alba. Ja se sa po mirë të një komend, pëse kam gjestin që ishtë të zare. Kjo është eko fundit. Hajde. Qa do që? Tani është gjithë kjo gjëja këtu? Pa. Ame, do të lanë që është njeri. Mimi? Për moment. Ka kon? Pa. Pa, e marrë kësë urratë. Pa, ka përra. Do dali baby me 4 kg buz. Së shim që ka rrëfë. E ka mbështet kokëm dhe latin. Ka rrëfë lëkët. Po më se kuptoj pëse ishko më një kështë të dzanija një. Më se kuptoj pëse. E ti e me bërë. Në më vërtet, për një sekundë. Katër muaj është sot. Katër. Pritë se jam shtri, shumë gjithë, a mamë si shtë të danë. Ja, këtu. Shima! What the night! Tani të bëjnë surprise Trixës. Trixa po vjenë të takoj. Trixa nuk e di që we have a baby here. Edhepse që të keni mëndu që...